Për të ofruar shërbime cilësore e për të kursyer kohën e qytetarit, bioanaliza hapi sot pikën e tretë në shtime pas asaj në Ferizaj e tjetrës në Viti. Ky laborator sot u hap nga motre vëlla Albina Arbër Murseli, prirë nga prindi doktor me përvojë mbi 30 vjeçare. Duke ofruar për pacientët shërbime cilësore dhe duke e bërë diferencën me profesionalizëm. Dhe duke qenë se gjithë familia jemi laborant, disa nga ta kanë filluar dhe rrugtimi për doktor, do të munduhemi që përvojën 30 vjeçare të prindit ta përcjellim me ndershmëri dhe dinitet punë të pacientët. Këtë pikë po e hapim unë dhe vëllauim Orbrit, duke falendëruar së pari Zotin e me njëherë pas prindërit, të cilët na dhanë përkrojen e tyre të pakosht, e para si prind dhe e dyta si leadership, duke investuar në aparaturën më moderne për të mos bërë kompromis me cilësinë. Ky laborator, përveç që do të ofrojë shërbime të shumta në numër, do të jetë edhe një mundësi e re për profesionistët e rinj që po presin për punësim. Pasi e kemi hap pikën në Ferizaj, kemi hasë shumë pacienta nga shtimja vinë në Ferizaj dhe kënë shërbime në gjithë Ferizaj. Pasi që kemi lëbu gjithë tregun dhe shërbimet mjekësore, kemi ndu edhe kemi vazhdu e pikën e tretë në shtime. Pasi që ka qenë bioanaliza 3, dhe më thonë në opcionin e familjes për me hop, edhe e ka zhjet e ka morë edhe shtimje. Gjitha shërbimet laboratorike, duke fillu asaj biokimike, hematologike, virusale, tumor marker, pasta i kemi rheumatologi, i kemi elektroletet, testet mikrobiologike të cilët janë të rëndësishme shumë në shtime, ku pasi që asë një laborator nuk i ofran, i merë mosrat dhe i dërgojnë jashtë qytetit shtimet, me bashkëpunime. Kurse ne këtu, i bojmë këtu. Dhe, do më thonë, të gjithë laborantët janë, do më thonë, të trajnuar dhe specializuar në fushën e, si do mos të mikrobiologisë. Kemë gjithësaj rrëth 50-60 mëntor ku aktualisht operojnë me bioanaliza, tashtë, do më thonë, mendojmë edhe pikat e 4 dhe 5, nuk pe zbuloj qytetet, por do më thonë kemi më fallu me zhëru e gjithë qytetet e Kosovës. Ka me posë punësu, më spoko deri minimum e ka me qenë deri në 10 mëntor. Ndërka që për prindrit s'ka se si të jetë ndryshe për posë krenari, kështu shprehe doktori Muhadin Murseli. Ashtë një krasi shumë e veçantë, se gëzim matë madhe dhe rati matë madhe se sa femijet me vazhdu rrugën tane edhe me te kalu ty nuk ka ma mirë. Që që i falendrojmë Zotit edhe femijet dhe mund që i kanë ndjekë këtë rrugë dhe nuk kanë ndjekë rrugë tjera. Ne kena një përgojë e së kënisht madhe, si që tha që jam edhe me master laboratorit, përgojë mbi 30 vjeçore laborator edhe kemi fillu këtu mi ardhesu punën qytetarëve të shtimes në rrethin, që ata mos të kenë nevojë më me shku në Prishtinë apo në Ferizaj në qendra të tjera, po shumica analiza që kryen, domthonë përbrenda Kosovës kryen këtu te na. Domthonë nuk ka nevojë më me shku atje, me harxhu plus rrugën edhe vazhdime të tjera. Këtu ka më kanë me profesionalizëm të lartë, edhe qytetarët e shtimes kanë më pa edhe me smim kanë më qenë më të valësuar se të tjerët, edhe profesionalizmi s'ka më. Kemi mundu me bëjmë gjitha analizat biokimike dhe analizat hormonale, pastaj tumor, disa tumore kërë me përshim shumë loj, edhe pjesën e alergjis ushqimore dhe inhalatore, edhe pjesën tjetër të mikrobiologjis, urinokultura, strisha cervikale, vaginale, strisha tjera, pastaj parazit PCS, koprokultur, në mund që nuk është bërë këtu në qytetin e shtimes, po atë laboratorit tjera sigurisht i kanë morë dhe i kanë bërë, i kanë qurë dhe kanë tjetër. E ne do të mundohemi të krymë këtu. Kolegët e tyre nga fusha e mjekësisë përfshirë edhe doktoreshën e cila punon në këtë laborator, uruan sukses në pikën e re duke i siguruar pacientët se efikasitetis do të mungoj. Në ti laboratorit për analizë, dhe përënorit tyre, ju të shërë jetë gjatë masmori edhe punë të mbarë. Edhe do të jemi bashkëpunës gjatë gjithë kohës sot jam të aftë. Boj 3 vite që kam kyqur në bioanaliz në 2 pikat në Viti dhe në Ferizaj, dhe në tash unë jam shumë e knaqur me bashkëpunimin
me rezultatet e analizave, kështu që uroj që edhe besoj që edhe në pikën e tretë do të jetë njëjti rezultat dhe besoj që do të ofrojnë shumë rezultate cilësore dhe banorëve të Shtimës. Qyteti i Shtimës tashmë u bë me laboratorin më modern.